dua të ndaj me ju ato momente dhe çfarë ndodhi dhe si çka keni parë dhe çfarë ka qenë ajo momenti që keni ndjerë ju. Faleminderit shumë. Respektone, në ditën e martë ndodhi një aksident tragjik ku humbën veten 21 persona dhe 15 mbetën të lënduar. Isha në punë atë ditë ku e pash aksidentin dhe me atë vrapova drejt aksidentit dhe arrita në vendin e ngjarjes. Do të thonë ju e kuptuat me njerëz se kishte ndodhur diçka e madhe? Po, e kuptuam në atë moment edhe i ka vrap të vendin ngjarjes. Edhe çfarë pat, çfarë bot? Në atë momente, fatkesisht isha i vetëm, nuk ishte njeri tjetër, unë ndihshin zërat që qajshin, kërkoshin ndihmë, dhe në atë momente kuptova se ishin dy fëmijë të vegjël, po ata të dy po ta mundsin, dhe shpëtova dhe i largova nga vendi i rrezikshëm ku ishte autobusi, duke marrë flakë. Ato kishte edhe italian për afër, nuk u afruan, rrishin distancë një 30 metra, bëshin video, foto, dhe asnjë njeri nuk merrte kurajo që të vinte në vendin e ngjarjes. Ishte moment shumë i vështirë, njerëzit ku fillon të vdiqin, flaka e mori autobusin, dhe ishte shumë momente të vështira. Momente dramatike. Ju shpëtua dy fëmijë, me sa kam lexuar, janë vlla e motor, Emili dhe Olivier? Po, janë këtë dy nga Gjermania, origjinë gjermane. Ata nuk shpëtojnë apo jo? Po, ata dy janë në gjendje të mirë. Ata kanë humbë mamon. Kurse prindi, babaja është i lënduar, nuk është shumë i lënduar. Si mos informata që kem, është më mirë dhe shpresojnë që të del. Ju jeni prind vetë, apo jo? Po, jam prind. Dhe çfarë keni provuar në atë moment? E besoj se kanë qenë çaste dramatike që askush, asnjë prind, asnjë human nuk mendon se do të jetojë ndonjëherë, apo jo? Ishte çast dramatik, aty ku i pash ato dy kalamaj, mendova se ti jeni edhe kalamajt e mi. Dhe pratë më shumë edhe fillova vrapin dhe atë që ka po ta mundësi për ta bërë, e bëra. Ishte pa mundër me bo diqka më shumë, se isha i vetëm e nuk ishte mundësi më shumë të bëja. Qëfar kujtoni nga ato pamje që keni parë në atë momente? Nes që kemi jetuar për mes pamjeve videove filmike, duke në vërtet dramatike, një autobus që mërë flakë dhe njërës e cilë më mundin që pëtojnë. Ju vetë qërë ju ka ngelur në mënda, por qëfar keni diqka që nuk mund të harronin? Ato thirrjet, lutjet që i bëshen, ndihmana, ndihmë, ato dëmon janë momente që nuk harrohen kur. Është zot mos ta provoj asnjë njeri, inshallah, si do njeriu. Nëse ndodhi kujna, se mund ndodh, prapani se me shpëtuni jetë njeriu, nuk është pak. Mund ta bëni një kontribut të vogël. Ju qëndruat aty derisa, domethënë, erdhën të gjithë ndihmat e shpejta, të gjithë ambulancat. Po punë kam nejtë deri vonë, deri kura 23, deri 23 në darkë. Aty kam shku në një spital në emergjensë, të marrë informata për ata dy qunat, po ishte e pa mundër. Nga ajo ditë, që të thotë që ka ndodhë, sa dështë e martë, po sa një javë, nuk i kam pa akoma ata, edhe shpesoj që sa dhe në darkë, ka prëmtuan që me lejojnë t'i takoj prapë. Ku ndodhe? Në spitalin e ku qyteti? Në spitalin e Trevizës. E Trevizës. Dhe ju dëshkoni t'i takoni. Shpresojmë të kemi edhe informacionet tuaj se çfarë do ndjeni, si do t'jetë ky takim. Besoj se edhe për babajnë do jetë diçka me vlerë, do më thënë, duke parë se u jeni heroj që i keni shpëtuar dy fëmijët e ti dhe duke qënë një person cili ka humbur dhe bashkë shokëtën.
Unë duhet të ndajë diçka tjetër me ju, pasi sot keni pasur një takim institucional. Ne shqiptarët apo emigrantët në përgjithësi nuk kemi mësuar me këto takime, bëjmë jetën tonë të ndershme, jetën tonë të thjeshtë për të ndërtuar si të ardhmen tonë dhe të familje. Si pash ju në krahët e kryetarit bashkisë së Venecias, dhe ajo që kam bëri një ndjenjë pozitive dhe mjaftë shpresëzon se ishte se në krahët tuaj ishin dhe dy emigrantë tjerë, nga Gambia. Pra jeni tre emigrantë të cilët ke qenë një qënë të parët, që keni dhënë ndihmën e një tragedie ka që të rëndë për Italinë, dhe më thënë. Për shqipet e tuaja, qëfar diskutuat të takin, qëfar ju tha kuretari bashkisë në Venecia? Po në falenderoj, Luigi Brunjaro, i cilin aftaj në takim, kështë edhe shqipet në takonte, të treve, ishim aty, na falenderoj, na dha dorën, na përkrahu shumë, kishte shumë ndërime, edhe na nitëm veten si krenar, se gjithmonë me kanë thonë si jeni heroj, unë kanë thonë nuk jemi heroj, ne kanë bërë një gjë shumë të vogël, po mirë, është një gjesti mirë, na tha që do për festën e Italisë së të shtetit do të na ftojë gjithmonë. Këto ishin llafet, bisedutëm rreth çështjeve të punës, nga familja, si kemi familje. Diskutuam për 40 minuta kemi ne të bashkë. Kemi pozitiv, do me thënë, ju nuk jeni erojnë, por ne si komunitet shqiptar kemi nevojë për njërës të cilët bëjnë që të flatë fitet mirë për ne, pasi jemi vërtet një komunitet me vlera humanizmi dhe njerëzore, vlera të cilët shumë herë në kronika dhe medjave italiane harrojnë dhe në vizojnë gjërat e tjera që ne nuk në pëlqenjë, do me thënë. Por në shqiptarët i kemi pas përkrojnë gjithmonë nga italianët, si në Shqipëri, si në Kosovë, në Kosovë kemi kalu dhe luftën për 25 vite, në vitin 98, duhet t'i dalim kra, diçka shka t'muna me bo mirë, është mirë me bo, se edhe këta për ne kanë bo diçka. E familja ju e nga Kosova, ju ka telefonuar, ju ka keni para mes marë mesajnë nga mi që shohë Kosovarë që kene, në Malëshova, po jo? Malisheva, një më fshatit Ladrovës, komunës Malishevës, kam marrë shumë mesazhe, si nga shqiptarët, si nga italianët, si kam njohë pa njohur nga të gjitha anët, pa të kështë s'ka mujtë dhe një t'i përgjigjim shdo njerë jetë, i falenderoj shumë, që ofshin me njerë, i falenderoj shumë, kam pas shumë mesazhe, po puna, kemë edhe një, na jemi t'u përnu, jemi në punë, edhe institucionet dhe nuk përna lanë, pa dhëtë më shkuë në për vizita tjere, nuk për mundemi. E kuptaj. Unë do edhe një pytje nga si qytetarë, si ju keni një restorant pikërish në zonë ku ndodhe i tragedia, pra punoni çdo ditë aty. Nga jo që ka po lexoj në mediat italiane, ka dhe debate, polemika mbi këtë mbikalim. A është një mbikalim i rrezikshëm për aksidentet, a ka pasur probleme të tilla, se jemi dhe në pritje të zbardhjes e motiveve, por duket se ka një lloj heshtje dhe një lloj kohe që merret nga autoritetet për të bërë analizën e durë, ndoshta edhe profesionale, siç duhet në këto raste. Po, këtë çështje do e lejna dhe institucioneve italiane që të dalin me një lajm se si ndodhi aksidenti. Fatkeqësisht, ura nuk është qa që rrezikshme, po dhe sigur të jo se ndodhe aksidenti e ku ndodhen këto gjëra dhe të që diqka ka këtu që nuk funksionon, ka një problem, këtu diqka ka. Unë të falenderoj shumë, të falenderoj dhe për kohën, të falenderoj për humanizmin, të falenderoj dhe për zemërgjërsin që ke edhe për të dhëmë këtë intervistë, sepse di që çdo minutë, çdo orë është e rëndësishme për ne, për gjithë emigrantët që punojnë, dhe të falenderoj shumë. Shpresoj se takimi sot të jetë i këndshëm, për qafimet dhe nga ana e komunitetit shqiptar, Olivier dhe Emily, dhe jemi krenarë, unë vërtet jam krenarë, falenderoj shumë për intervistë. Falenderoj për juve, ju përshëndes, ditën e mirë, përshëndetje gjithëve.